بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين جيت حامدي فلندريمة ذلاف الله فوشي بلوت صلاة ذا السلامة درقوة تون محمد تون صلى الله عليه وسلم تندروا على شم ترسبكتوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملين الله فوشي بلوت po e fillojmë edhe një takim të ri në këtë cikël të emisioneve tona, historia e njeriu të parë. Sot do të flasim për nxënien e dijes. Nuk është qëllimi në këtë emision që të flas për diturinë, ë format se si arsimohemi e, arsi e ku ta diunë. Mirpo qëllimin e kam pas kur e kam titullu këtë uh, takim tonin në e dijes, e kam qëlimin që të këthejemi të kë njëri u i parë, të Ademi a.s. dhe si aj e zhvilloj dhe e kultivoj duke e frimzu Allah u fuqiplot mekanizmin e në zënjes se dijes dhe jo vëtëm. Si Ademi a.s. E, e përdori imaginatën dhe për fëtyrimin e ti. Pastaj, si ndodhi Ademit A.S. që atë për një moment dhe për një qast ta kaploj haresa. Pastaj, do të ndalemi të kë një element tjetër tek Ademi A.S. dhe kujtesa e ti. Dhe sa rëndësishme është kujtesa si proces tek njëri u. Prandaj, me lejnë e Allaut po fillojmë duke thënë se në e dijes të Ademi a.s. ishte e, shumë e veçantë gjë e cila e bëri Ademi a.s. specifik dhe të dalushëm në raport me engjejt, me meleket. Ne e dim nga historia e Kur'anit se njëri u i parë Ademi a.s. e filloj jetën e ti në gjennet ku ai E bashkë shëqruës të ti i kishte e në gjujtë deri sa Allah nuk e kryoj edhe pri ademit haven bashkë dhe shëqruësën e ti, shëqruësën e ademit a.s. Ademi a.s. ishte në filimin e jetës e ti në gjennet shumë kurështarë. Madje, a ishte shumë interesuar për të zbulu dhe për të nëzën e për të mësu gjëra të reja në botën e cila atë e rëthonte. Ademi a.s. mund të themi lirisht duke u referu Kur'anit famlart i cili në mëson dhe në rafen për njëriun e parë, mësimit e para Ademi a.s. i mori në vendin më të mirë e që është gjeneti. Ademi a.s. në gjennet mësoj, se si aj të jetoj në tokë në pace, se si aj të jetoj në tokë duke e kultivu dhe duke e përhap pacen. Nga se, para Ademi a.s. kishte kryesat të cilët bënin shkatrime e qregullime në tokë. Toka për Ademin a.s është shkolla e dytë. E tham, shkolla e parë dhe mësimin e parë që Ademi Alislam e mori, ishte gjenneti. Aqe ishte shkolla e ti e parë. Ndërsa, kur Allahu e zbriti Ademin Alislam në tokë, toka ishte shkolla e ti e dytë. Dhe asësi, toka nuk ishte një vend e internimi. Ademi Alislam, Allahu e zbriti prej gjennetit në tokë. Mirë po toka, ta kuptojmë, nuk ishte vend internimi për Ademin Alisam. Mirë po toka ishte shkolla e ti e dytë, e në shkollën e ti të parë në gjennet, ajmë mësaj se si të etoj në tokë në pache dhe si ta kultivoj pachen në tokë. Kurani anë i famë lartë, i përmend dhe në i numron avantajët e ademit të Alejslam, dhe në mesin e atyre për parsive dhe atyre avantajëve të Ademit Alislam, është pikrisht se Allahu e veçan Ademin Alislam me nëzënjen e dijes dhe njëhurive dhe jo thjesht vetëm me mendjen. E, të ndruar lëzë dhe motra, asë një dilemë nuk ka se mendja është një instrument që Allahu të barë këva tala e begatoj njëri unë. Mirë po nëse kjo begati dhe kjo dhënti, instrumenti mendjes, nuk funksionalizohet, nuk hije në funksion, atëherë ne jemi të atil që Allahu në ka begatu me një dhënti shumë të rëndësishme, por ne nuk e kemi funksionalizu. Atëherë cilë është vlera dhe dobija e mendjes që Allahu në begatoj me të. Pra ndaj, Allahu i madrishëm e bëri të veçantë në mesin e përparsive dhe avantazheve që Ademi A.S. i kishtë në raport me engjejt, me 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 nëzënjen e dijes, me fitimin e njuhurive të reja që ai kishtë nevoj për ato njuhuri, kishtë nevoj për ato dije që ai ta udheq botën në të cilën jetonte dhe të shkëmbehet me gjërat të cilat atë atë e rrethonin Kur'ani famlart ë është interesant kur e përdor fjalën dhe termin logjik dhe si motrat e saj Kemi thënë edhe në emisionet e kaluara, por jo vetëm në këtë emisionin ton, po edhe në emisionet tjera me xhallar të nderuar, ju tashmë e dini vllazër dhe motra se Kur'ani famlart është një libër i arsys, është një liber i logikës, është një liber i argumentit, provës, faktit, dëshmive, dhe gjitha këto nuk kuptohen dhe nuk perceptohën nëse ne nuk e dhëm mendjen në funksion. Dhe Kur'ani, kur në kur fletë për logikën dhe si motrat e saja, as njëre Kur'ani nuk i përmend në formën në formën si folje. Mirë po, Kur'ani i përmend Uh, jo si, si rënje, mirë po i përmenë si folje. Po e zëjmë, kërë e ajetet, kërë anë i thotë, a nuk logikojnë, a nuk kuptojnë, a nuk din ata, a nuk shqyqojnë ata, e kështu, e kështu me rratë. Dhe në thotë, vetë forma dhe stili si Allah i përmend, e përmend logiken, arsyn, racion dhe si motrat e saja, në ebë me kuptu që ne duhet të dhëmë mendjen me në funksion. Duhet ta funksionalizojmë këtë instrument ka është të rëndësishëm për ne. I til ishte Ademi Alisam, dhe Allahu i dha inspirimin dhe frimzimin që aj tjetë i veçan dhe të di ta funksionalizaj mendjen me e ti të ndritur. Andaj, nga kjo shfaru tha mund të themi se sekreti dhe mshëfëcia e e përsis njërzore që ndronë tek njëhurit praktike, dhe jo vetëm tek doktrinat filozofike. Ne nëse ë vendosim me mësu një disiplin të caktuar. Neve ato regula dhe ato doktrina filozofike, ato parime, ato formula, ku ta diune, nuk do të nuk do të na sjellin asnjë dobi nëse ato nuk i konvertojmë në teori, nëse ato teori nuk i konvertojmë në veprim praktik. Në momentin kur ato i konvertojmë në veprime praktike, atëra ato kanë vlerë. Pra na i kjo është e përsia e njeriut, e, madje këtu shiet edhe e përsia mes njerëzve. Dhe kjo është, dhe kjo është, dhe kjo është shumë e thjeshtë dhe e prekshme. Në nësot, nëse i këthejmi njeriut të parë, e përsia Ademit a.S. në raport me Meleket ishte se Ademit Allahu jam sej emrat e gjërave dhe sendeve dhe jo vetëm, Ademi ishte kurashtar me njoft dhe me, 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 me zbulu sa më shumë një të reja dhe e vuri mendjen e ti në funksion dhe arriti atje ku arriti dhe i te kaloja dhe me leket. Në raportet tona mes njerëzve, e përsia mes njerëzve pikrisht vje në shpreje kur ne një të cilat i dim, i kemi mësuar, i kemi studuar, i konvertojmë në veprime praktike dhe aty bëhet dallimi në mes në mes neve. Prandaj në fen ton në Kur'anin famlar, po ashtu edhe në shumë porosi profetike të Muhamedit ton sallallahu alaihi wasallam kemi thirrje ku gjithë një pejgamberi sallallahu alaihi wasallam flet për epërsin e, dhe avantazhin e njerëzve të ditur dhe njerëzve të zellshëm, sot pejgamberi Alislam e përsia e dietarit përball adhurusit atij që bën ibadet është sikurse e përsia e hënës së plot në raport me me yjet tjera. Po adhurimi kërkohet dhe gjithsesi ne duhet ta kultivojmë ibadetin dhe të kemi një qasje serioze me botën e adhurimit. Mirë po, kjo nuk i bie që ne të zhytemi në botën i badetit e të mbetemi të pa dishemi i njërant. Nga se pegambira, e lejtë tha, e përsia e djetarve për bal adhurusve është sikur se dalimi mes hanës së plot, dritës së saj dhe yve të tjerë që shkelqenë, mirë po shkelqimi i hanës së plot është i, i, i dukshëm shumë më, shumë më në avantajë. Ademi a.s mësoj shkronjat e mirë dhe bekimet si dhe kuptimet e jetës. E kemi thënë edhe me herët, fjalet e para që Ademi a.s. i tha në gjennet, ishin Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falenderimet, hamdi dhe, lav, dhe, lav, dhe lavdimi i takon Allah zotit e botrave. Pse i tha këto fjal, cili ishte shkaku që Ademi a.s. i tha këto, dhe këto ishin fjal të para që i tha Ademi a.s. në gjennet, ishte shkak të shtitja e ti. Kur Ademi a.s. të shtiti, dhe tani këtu vim të kënjë pyti e thjeshtë, kush e mësoj Ademi a.s. me thonë, Elhamdulillah, Rabbil Alamin. Pra ndaj neve, pega me a.s. në kam su, në në shëmbëltyr me Ademin a.s. ne kur të shtitim ne themi Elhamdulillah apo Elhamdulillahi Rabbil Alemin Pikrisht, dhe thot, Ademi a.s. i mësoj shkronjat e mirënjohjes dhe bekimeve në momentin kur të shtiti, shprehi mirënjohjen dhe falenderimin ndaj Allah duke thënë, hamdi, falenderimi, lavdi i takon Allahut Zotit të botrave, elhamdurillahi, rabbil alamin. Kërë agimi Ademi a.s. ishte njohje dhe bekim përmes zemrës së ti, përmes ndjenjave dhe afris dhe dashuris që Ademi Alisam e kishte për kryusin e ti për Allahun të baraka, të baraka o ta'ala. Êshtë e natyrshme dhe është ndjenj, kryt e natyrshme që njeriu të ketë dëshiren e trashëgjim tarve, fëmive, prandaj edhe Ademi dhe Hava pas një kohë e lutën Allahun nga kjo ndjen e natyrshme që Allahu t'ju dhronë fëmi të shëndosh e të mirë e të khajrit. Këtë Allahu i madhreshëm në surën Arafa jetin 189 U e lëdhi khalakakum min nëfsin vahide wa gja'le min ha zaujëha li jeskune i lejha fe lemma të gashëha hamlet hamlen khafifën fa merret be felma athqalat da'u allah rbehuma la in ataitna salihan lanakuna min ashakirin. Ës ai allah hu juve qe ju krijoi nga një njeri i vetëm. Havën e krijoi nga ademi, a lejon. Për të cilët krijoi edhe bashkëshortën e tij havën. Që të qetçohej tek ajo. Kemë thënë edhe më herët, ademi përkundër të gjitha që i kishte në xhennet, ai nditi nevojë të ketë një shoqëruse. Prandaj edhe Allahu dhul xhelal e krijoi havën, bashkëshortën e tij dhe shokun e jetës. Prandaj edhe ne themi gruaja është shoku i jetës, apo burri në këtë rast varësisht si e marrin prej të cilit relacion. Pastaj ajeti thot ë prej të cilit krijoi edhe bashkëshortën e tij havën që të qetçoj tek ajo kur e mbuloj atë haven dhe e ngarkoj një bar e let, dhe kur ajo u rëndua me barën e shtatë zanis, se bashku, ademi dhe hava e lutën Allahun fuqiplot, që Allahu t'ju dhëroj pas ardhës të mirë të shëndosh e të hajrit. Dhe thanë, nëse në dhuron pas ardhës të mirë e të shëndosh e të hajrit, ne do t'jemi mirë njësë dhe do t'jemi falenderuës ndajteje o Allahu yn fuçi plot. Positioni Ademi dhe Hava si e kanë arrit deri tek e, nevoja e tyre që të kenë fëmijë. Ne jemi duke folur për nëzënjën e dijes. Jemi duke folur për procesin e gjërave që ne kemi nevojë dhe me kalimin e kohës neve na bëhet e ditur për çfarë kemi nevojë dhe më pas bëjmë përpjekje që të arrim tek ato gjëra të cilat ne kemi nevojë që të shkëmbehemi me to dhe të shërbehemi me to. Kur jemi tek nxënja e dijes. Çdo lloj dije asnjëherë nuk është e kundërligjshme. Çe i bie ë ne kemi të drejtë të nxejmë dije dhe të mësojmë nga çdo kush. Sa herë që ne kemi nevojë për një dije, kemi nevojë për një njohuri të caktuar, ajo nuk është e kundërligjshme asnjëherë që ta marrim për çdo kujt, çdo koftaj. Kurani kur na flet për pas e Ademit alayhis salam, në këtë rast kur na flet për Kabilin dhe Habilin. Kabili dhe Habili ishin dy vëllazër. Ishin të bitë në mesin e shumë bive të Ademit dhe Havës. Për fat të keq, për fat të keq, Kabili është personazhi më i keq i dhe personazhi i parë në historinë e njerëzimit që e ka provoku krimin e vrasjes. Është i pari i cili e ka vrarë dhe ka privu nga jeta njeriu, në këtë rast vllaun ti, si e tij Habilin, si rrjedhoi e xhelozisë që kishte për vllaun e tij. Kur Kurani Na Refen, pasi që e bëri krimin e vrasjes, Kabili nuk dinte se si të vepronte me vllahun e tij tani më të vrarë me kufomen e tij. Dhe disa ditë e kishte bartë me vete gjatë kryerjes së obligimeve gjatë jetës. Derisa so, erdhi një moment kur Kabili u frymzu dhe mori mësim nga një korb, dy, si kur nga refen Kurani, dy shpez nga loj i korbave, luftuan me zvete. Dhe njëri korb e vrau dhe mbyti korbin tjetër. Më pas, filaj të gërmoj tokën dhe e groposi në tok korbin e cofur, korbin e ngordur, që e kishtë e vra korbi. Dhe në këtë rast, Kabili mësoj nga korbi. I keqi mësoj prej të keqit. Kabili kishte unin e keq. Po ashtu korbi është një shpend me një un të keq. Mirë po në këtë rast, i keqi mësoj nga i keqi. Me këtë shamull, po ata dëshirë të marë këtë ilustrim praktik që të vërtetoj atë që e thashë më heret, se dia dhe mësimi asë njëre nuk është i kundër ligjë shëmë, pa prej kuj ne mësojmë. Gjdo gjë që është e mirë, por gjdo gjë që ne kemi nevoj dhe është e dobishme dhe është pozitive, ne duhet ta mësojmë pa se prej kuj, prej kuj e mësojmë. E kur për po, poezëm të këndzënja e dijes, na të regonë se Sulejmani a.s. i cili është një pejgamber i njërë në mesin e pejgamberve të Allahot, a i një rast mësoj nga pupuza e ti hudhudi dhe u bazu pikrisht në informatën dhe lajimin që i soli hudhudi i Sulejmanit kur e, e kuptoj dhe e zbuloj një vendbanim banim të ri me një popull të ri e që mbreti i ati populli ishte mbretresha Belkis. Ademi a.s. i mësoj gjerat dhe i njohi ato në përmjet imaginatës, në përmjet për fëtyrimit, nga se nëzënja për të ishte shumë e rëndësishme. Imaginata dhe për është më i rëndësishme se sa nëzënja tjeshtë. Filimisht zaten duhet të aktivizot imaginata dhe për e pastaj të vim të këndzenja dhe njohja e njohurive të reja. Ne edhim që gjdo shpikjeje që ka ndodhë dhe që ndodhë i ka parapri, gjdo shpikjeje i ka parapri imaginata rreth asaj shpikje dhe përftyrimi për një gjë, për një gjë të tilë. Ne këtu do të ndalemi të bëjmë një pushim të shkurtër dhe do të vazhdojmë inshallah o tala me pjesën e mbetur të këtij takimi Salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Mi shtë ndëruar, me lejoni të këthejem edhe njere e, për gjitha ta që eventualisht janë kyqur me vënes në këtë emision, ne po flasim për nëzënjen e dijes. Po flasim për ato momentet e para të ademit a.s. se si aj e vuri në funksion instrumentin e mendjes e ti, dhe si ai ishte kurështar që të nje sa më shumë gjera dhe të zbuloj gjera të reja. Dhe duke vazhdu me Ademin al-Islam, pas taj pëndalemi dhe po vazhdojmë tek pas ardhësit e ti dhe erdhëm deri tek momenti kur thamë se shumë herë imaginata dhe përfyturimi i gjërave të caktuara i paraprinë nxënjes së dijes dhe njohurive të reja. Zotën, gjithë ata të cilët Zoti i ka beku dhe kanë shpik dhe kanë zbulu gjëra të reja, ata fillimisht e kanë aktivizu dhe e kanë pas shumë të bëjshme imaginatën dhe përftyrimin e tyre rreth asaj që Allah ju ka japë sukses me e shpik dhe me e bë një zbulim të caktuar. Do të kthejmë edhe njëre të kë ademi a le islam, të kë imaginata dhe përfyturimi i ti, si dhe nga cmimet dhe cytjet e provokimin që shejtani i malkuar në përmjet imaginates e, provoj me i mashtru dhe arriti ta mashtroj ademin a islam dhe havën. Shejtani nga gjeluzia, kur e humbi betejen me Ademin dhe e humbi me shiren e Allahot për gjithmon dhe e fitoj malkimin e ti, aj i japi detyr vetës së ti që talajthit Ademin nga gjelozia, nga zilia e ti, nga zilia e ti, si një armik i përbetuar i njeriut dhe pas arsëve të ti. Dhe provoj ta amashtroj Ademin dhe Havën duke i përdor disa sinonime dhe emra imagjinar që realisht për Ademin dhe Havën ishin të pa njohur. Ë me me çka shejtani provoi dhe e mashtroi Ademin dhe Havën. Na tregon Kurani. I përdori tri imagjinata të rreshme. I thënë i thonte Ademit dhe Havës duke ju bë cytje dhe duke i provoku në vazhdimësi, a dëshironi të jeni të përjetëshem, ajo jo pema që ju o është ndalu, nga se Ademi dhe Hava gjdo gjë që farë kishin kishte në gjennet, e kishin në shërbimin e tëre. Përja shtimisht pema ndaluar. Shejtani shkonte dhe ju fliste atyre për përjetësinë, e që në imaginatën dhe në përftyrimin e ademit, kjo nuk ishte e njohur. Mirë po aj e përdori këtë e, imaginat të rejshme, duke i nëzit që të hanë nga pema e ndaluar, me qëllim që nëse ata hanë, ata do të afitojnë përjetësin. Apo, ju fliste atyre e, për vdekjen, ju thoshte, Nëse ju hani nga frutat e kësaj pëme, ju nuk do të vdisni asë një Realisht, Ademi dhe Hava nuk e, kinin, nuk e kishin idenë në imaginatën e tyre për vdekjen dhe rëdhë vdekjes. Si dhe imaginatët e tretë më se që e përdori si cytje shejtani ndaj Ademi dhe Havës, ishte përdojnë uh, pushteti i përgjithshëm apo pushtetin absolut që ai u premtonte nëse ata do afron të afrohen tek pema e ndaluar dhe do të hanë prej frutave të saj. Në thot Kur'ani na i përmend to khuldin maut edhe mulk. Në thot përjetësin, u apremtoj përjetësin, u apremtoj se nuk do të vdesin, si dhe u apremtoj se ata do të kënë pushtet absolut në gjennetet dhe do t'im bizotrojnë ato që far ka në të. Vezvesja, vezvesja dhe cytja e shejtanit, për t'i lajthitur Ademin dhe Haven, bëri që aj edhe të përdor betimin e rejshem dhe t'i mashtroj ata pikrisht ashtu si kurse nga të regon Kurani famlartë, në surën Araf, ajeti 22, Allahu i madrishëm thëtë, fedella huma bi gururin dhe ai i mashtroi Ademin dhe Havën me dinakrin e tij duke i joshur me gjëra imagjinore të rreshme për shkak se kemi kohën të limituar uh, ju kisha sugjeruar dhe ju kisha preferuar të gjithë juve miq kurdo që ju keni disponimin dhe keni kohë të e hapni Kur'anin fisnik në gjuhën tonë të shkoni tek kaptina tek surja Araf dhe prej ajetit 11 deri në ajetin 27 Kur'ani në këtë kaptin në kaptinën Araf mirë po jo vetëm kemi edhe kaptina të tjera mirë po këtu e kemi në mënyrë shumë të bukur të ilustruar ngjarjen dhe historinë e Ademit dhe Havës dhe luftën e tyre me shejtanin dhe përpjekjen e shejtanit si ai uh, i mashtroi me betimet e rreshme kur e, uh, i arriti që ti bëj ata ti afrohen pas pemës së ndaluar dhe të han prej saj e më pastaj ndodhi ajo çfarë ndodhi. ë uh, detyra dhe natyra djallëzore e shejtanit është e atill që ai punon punon qartë duke dhënë në levizje gjithë herë të kënjëriu imaginatën negative dhe duke e nëzit atë drejt këti për të pa do negativ që shëjtani gjithë herë të jari qëlimet e tia dhe të lajthit të bit e ademit nga uretja që a i ka për ademin dhe pas arsit e ti, dhe kjo është detyra e ti shumë e qartë. Kurani në shumë ajete në fletë për këtë mision të ti djelzor, sa për ilustrim dua të marrë vetëm një shembu nga ajeti 286 nga Kapitina Bakara, ku Allahot i madrishëm thotë, e shëjtanu ja idukum ul fakra wa ja mërukum bil fahshë, Wallahu wa ya'idukum ja maghfiratan min huwa fadla wallahu wasi'un alim. Ës detyrë dhe mision i shejtanit që ai juve në vazhdimsi t'ju kërcënon e t'ju frikson me skamje e varfri. Sikurse që është mision i tij që ai juve t'ju urdhëroj në amoralitet e përdalje. Ndërsa Allahu na premton faljen dhe mirësitë e tij, Allahu është ai i cili e mirësit e ti dhe ditoria e ti është gjithë përfshirëse. Dhe thotë, kjo ajet është vëtëm një ajet në mesin e shumë ajeteve që na të regon se si ndodhë që imaginata ndë njëre të e rolin e magjistarit. Kështu po shprejhem nëse mund të, të shprejhem, ne edhim se magjia është diçka i reale. Dhe thotë, magjistartë me trikat dhe magjinë e tyre e, mundohen të duken se janë të vërtet dhe janë real. Mirë po ne e dimë se magjia është diçka jo e vërtet, është e rrejshme, është jo reale. Pra ndaj, shejtani e, imaginatën e ti shumë herë e, e, përdor duke e prek imaginatën tonë dhe ajo imaginata e rrejshme, përfiturimet e rrejshme, e marin rolin e magjistarit, ku në momentet e para neve na duke diçka e bukur, diçka e hishme, diçka e mir, mirë, mirë po në fund zhge se kemi të bëjmë me diçka e cila është jo reale dhe është e pa, është e pa vërtet. disa djetare kanë marrë një shambull thonë e, imaginata e rejshme dhe negative i përëndjan një paketimi të bukur Ndërsa në, ne ndë e, mashtrohemi dhe kur shkojmë në markete apo në përdyqanët e caktuara, e, bim viktim e një paketimi të bukur. Oferta është të bukur, është joshë Ndërsa ajo qëfar gjendet në brendi, ndështë adhë s'ka vlerë. Kështu është ajo imaginata e rejshme. Apo në ndodhë në shumë herë, mund të frigohemi për diçka jashtë zakonisht shumë, më shumë se sa rezikun që përmban në vete, ajo prej, ajo prej qëfar ne frigohemi. Nërsa, Kurani ani famë ka një dëtyr tjetër. Kurani neve dëshiron të na edukoj, që ne gjërat të shohim, të pranojmë dhe të përceptojmë ashtu si kur janë në të vërtetë qofshim, qofshim në ato gjera që përbëjnë në vete rezik dhe rezik shmeri. Kur anë i famë kur në fletë për njeri kur në fletë për nëzënjen e dijes, për imaginatën, për e kështu marat, kur anë i nga të regonë se njeriu u që në momentin e parë, kur linë në këtë botë, tani nuk po flasim për ademin, tani po flasim për njeri në përgjësi, për pas arsit e ti, pas ti, njeri unë në momentin kur linë në këtë bot, aj është komplet i po njohur me botën e cila rëthon dhe aj nuk din asgjë, ma di as për vetë vetën e ti. Më lejoni të ledzoj ajetin 78 të kaptinës Nahëll. Allahu i madrin shëmë thotë, Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Wa lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Dëshiroj këtë ajet ta ndaj në dy pjesë. Fillimisht dua ta marr pjesën e parë, ku Allahu i madhreshëm thot: Kur Allahu ju nxori nga barqet e nënave tuaja pa ditur gjë. Të ndrua vëllazër dhe motra. A kemi mundësinë të kthehemi tani dhe ta kujtojmë atë moment kush prej neve e kujton atë moment dhe kush nga ne ka pas një uri dhe din për atë moment kur ne kemi dal nga mitrat dhe barqet e nonave tona. Ne nuk din një mazgje. Ma dje dhe kur kemi dal për i barqeve të nënave tona. Qfar kemi dit një për vetë vetën tonë? Asgjë. Kjo është një e vërtet. Kjo është një e vërtet që s'mun të muhon askush. Mirë po, që që një qëfar thotë Allahu në pjesën e dytë në vazhdim të këtja jeti? këtë Allahu i madhreshëm, o gjëale le kumë sëmëa, o lëbësara, o lëf'ideh, jirë po është ajë Allahu, që juve ju dha shqisen e të dëgjuarit, të pamurit, shikimin, dhe Allahu ju dhuroj zemra, laallekum të shkurun, në base, ndoshta, ju do tjeni mirë njohës dhe do të falendroni atë. Cila është uh, lidhja e këti ajeti dhe rëndësia me këtë që farna po flasim këtë takim tonin për në e dijes. Lidhja nëse ne ndalemi dhe e analizojmë ajetin është shumë e dukshme. Nga se, ajeti nga të regonë se mjetet dhe instrumentet për të arritur dirit të këdia, dirit të një janë pikrish këto tri dhurata që Allahu na i dhuroj këto tri, këto shqisa e të dëgjuarit, shikimi, dhe zemra jeta që Allahu neve neve na jep mundsin dhe logjika që ne ë të marrim dhe të përfitojmë njohuri të reja dhe të nxjojmë dijen. Prandaj këtu hyn edhe këtu bën pjesë edhe ajo aftësia për të përfituar dhe për të menduar dhe të kemi një imagjinat ë e, e pastaj këto të gjitha rjedhimisht rezultojnë me suksese, me arritje, që ne pasi t'i dhëmë në funksion këto, arrim të kemi edhe suksese gjatë jetës tonë. Të nëruar nëzër dhe motra, kur Ademi a.s. me havën, pasi që u afrun të këpema e ndaluar, edhe e shkelen ndalesen Allahot, ata zbritën në tokë. Në momentin kur Ademi dhe Hava zbritën në tokë, ata u ambientun në tokë, mirë po, kjo nuk ndikoj asë një herë që Ademi dhe Hava të harojnë gjennetin. Gjenneti ishte ëndra e Ademit dhe Havës, e në veçan ti kjo ëndër ishte shumë e dashur për të kur Ademi dhe Hava gjatjetës e tyre në tokë balafaqohëshin dhe sfidohshin me vështërsi dhe me sprova. Sikur ne, kjo neve në ndodhë, në jetën tonë. Ne, për dalim prej Ademit dhe Havës, ne nuk kemi jetu në gjenët, dhe ne nuk i kemi përjetu këna sitë e gjenëtëve praktikisht. Ne besojmë dhe ndrojmë këna sitë e gjenëtëve. Mirë po në momente, kur kemi momente të vështira, si kur shdo njërin këtë botë që ka momente dhe sfida, ne gjdo herë ngushlohemi me gjennetet dhe gjem motivin për gjennetet dhe i endrojmë ato knasi e gjenneteve. Për dalim prej ademit dhe havës, ata kur zbritën në tokë, nuk e harun as njere gjennetin, u ambientun në tokë dhe gjenneti ishte ëndra e tyre, gjdo herë. Dhe këtu tani dua të dal tek një qështje shumë e rëndësishme, e që ka të bëj me historinë e Ademit alayhiselam. gjenetin e tij, dhe është pikrisht ademi i cili jamsoi njeriu ëndrën pas arzëve të tij. Do thotë, ne ëndrën e kemi mësu nga Ademi, nga Ademi alayhiselam, zotën njeriu nuk mund të jetoj pa ëndruar. Nuk e kam fjalën për atë ëndrën si proces që kur jemi në gjumë e përjetojmë, mirë po e kam fjallën, ëndrën në kuptimin tjetër, të gjithë ne kemi dëshira, të gjithë ne ëndrojmë jetës tonë, për vetën tonë, për pasarsit ton, për të dashurit ton, për familjet tona, për vendin ton, për popullin ton, ne vazhdimisht kemi aspirata dhe dëshira dhe ëndrojmë, po e zëjmë që vendi jon tjetë një vend i barabartë, me vendet që i kemi në kontinentin, me shtetet që i kemi në kontinentin ton. Ne jemi brenda dhe jemi pies e kontinentit të Evropës, mirë po për fat të kesh, për shkak të historisë ton të hidhur, për shkak të padrejtësive, ne tani jemi në atë fazë ku ne vazhdojmë të ndrojmë dhe të dëshirojmë që të jemi të barabartë me popojt dhe shtetet e vendet e kontinentit të njëjtë që ndajmë së bashku një kontinent të njëjtë. Prandaj, edhe njeri po e përsëriti, sëriti, njeriu nuk mund të jetoj dot, po e ndruar në jetën e ti, dhe kjo është legjitime, dhe nuk ka asë gjithë të keqe. Mirë po, njeriu du të jetë në të njëjtë në kohë, realist, dhe tjetë izëllshëm, dhe të, të dhe në funksion, potencialin e ti, mendjin e ti, përpjekin e ti, e pastaj me njëhurit të cilat e fiton, me angazhimin dhe përpjekin e ti, të ari që të bët shkaktar dhe akter i punëve të mira, i veprave të mira, shpikjeve dhe zbulimeve dhe aritjeve që ai do të i ari. Kulemi të kademi a dhe gabimi që ati ndodhi, nga se ne vazhdimisht duhet të referohemi Ademit alayhis se kjo është edhe poenta e këtij emisioni, mirë por në të njëjtën kohë gjithmonë duke tërhekur paralele që të marrim mësime dhe ta kemi shëmbulltyr Ademin alayhis në atë misionin e tij, në sukseset e tij, në arritjet e tij e kështu me radh. Ademi alayhis salam pasi që bëri gabimin dhua dhe ju afrua pëmës e ndaluar. Në historinë islamë dhe thuët se Ademi Alisam pas ati momenti, kur as njëra gjatjetës e ti, nuk ka këput pëm me dorën e ti. Në thot, atë shumë ka reflektu dhe atë shumë ka marë mësim nga gabimi i parë, so që as njëra gjatjetës e ti, Ademi Alisam ka jetur shumë gjatë, nuk ka këput pëm me dorën e ti. Dhe si kanë arsitu këtë veprim ulemaja, Studiusit e zdemë thonë, pikrisht ishte keq ardhja e ti që aj e kishtë të ndi herën e parë kër e bëri gabimin, kër o afru të këpema e ndaluar dhe këputi frutin e saj, ndërsa neve, Kurani, në thret që ne asë njëhere pa qëllime, pa ndër një objektiv, nuk guzëjmë të bëjmë shkatrim dhe qërgullim në tokë. Kurani në thret, në surën Araf 56, thot, wa la tufsidu fil ardi ba'de islahiha, dhe ju mos bëni shkatrimi, mos që në tokë, mbasi Allahu të token e kryoj të ndrequr e të reguluar. Kush është njeri që të bënë qërgullimi e shkatrimi në tokë? Ademi a.s. se bashku me haven në momentin kur e shkelen urdhërin e Allahut. Kjo ndodhi për shkak të hareses së çastit që i ndodhi Ademit. Dhe e, e tham edhe më herët, edhe për shkak të çytjeve dhe mashtrimeve që shejtani i mallkuar me imagjinatën e tij dhe me këmgullin e tij bëri që Ademi alislam të mashtrohet me ato çfarë ai ia ja premtoi. Mirë po, Kur'ani na të regon edhe një element tjetër e që ka të bëj me haresën e qastit që i ndodhi Ademit të a.s. dhe grua se ti. Parimisht, gjithë njëri një haron. Mirë po, më lejoni, fillimisht ti këthejmë këti ajeti që na përmend këtë element është fjala për ajetin 5 115 115 nga kapitina Taha. Allahu i Madhrishem thot: "Wa laqad ahidna ila Adama min qabl fa nësi e vëlem në gjitë lehu azma, për të allohi më ne bëm beslidhje, ne morëm zotim, edhe prej Ademit a.s. më heret, por ajë haroj, e haroj beslidhin që e kishte me Allahun dhe për një qast, shkoj dhe e shkeli, urdrin e u uafru të këpema e ndaluar. Ademi nuk ishte nga atat të vendosurit, është interesantë, Kër analizojmë këta jet, i analizojmë dy gjera në kuptimin e përgjithshëm. E para, në del në pa haresa e qastit që i kushtoj ademit, dhe dyta Allahudul Gjallët thot, aj nuk ishte prej të vendosurve. Në anën tjetër, kër e shiqojmë jetën e pejgamberve tjerë, kër anë i rafen, se në mesin e shumë pejgamberve, i kemi 5 pejgamber të Allahut që ishin të vendosur, ishin shumë të përmbajtur, i rezistonin gjitha sprovëve dhe sfidave, e që Kurani i cilëson dhe i emërton ata si ullul azmi, pes pejgambert e vendosur që janë Nuhi, Ibrahimi, Musa Isa dhe pejgamberi ynë sallallahu aleyhi wasallam. Për dalim prej babajt e tyre, të prej Ademit, Ademi nuk, e, nuk i rezistoj joshjeve dhe cytjeve të shejtanit të malkuar, kur aj provoj të mashtroj dhe e mashtroj Ademin a.s. Ademi a.s. dhe hava kishin nevoj që të harojnë faktin se ishin në gjennet, me qëllim që të ambjetohen në tokë dhe në natyren e jetës në tokë. Nga sa atan, kër ata në momentin kërë zbritën për gjenetit, ata zbritën në tokë dhe në tokë ishte një realitet dhe ishte një natyr tjetër e jetës për dalim prej jetës në gjennet. Mirë po, Ademi dhe Hava, a.s. asë njëherë nuk e haruan me katin. Dhe këtu tani duat të ndalim të kënjë qështje shumë më rëndësi, kur thamë Ademi dhe Hava asë një nuk e haruan me katin që ata e këshin bë në gjennet. Kështu në anafen Kurani. Ulemaja nga kjo në gjarje kanë zjerë në mesin e shumë mësimeve, një mësim shumë të rëndësishëm për ne përindrit. Kur fëmi tonë gabojnë dhe shkelin ndoni urdër të përindrve, nuk është etike ne në vazhdimësi, fëmive ton, pasi që ata ta kuptojnë gabimin dhe pasi që ata të pendonë dhe të përmisonë nga nuk është etike që ne në vazhdimësi, ata ti, të, të, bëjmë të ndijen keshë dhe ne të akujtojmë gabimin. Kurani thotë kjo është metodologi e gabume. Në thotë, Kurani, Allahudhul Gjilal vetëm njërë u a ka përmend gabimin Ademit dhe Havës. Dhe në momentin kër e është pëndu Ademi dhe Hava, fa talakka Ademu min Rabbi kelimatin, fa tabe alej. Në momentin kër e është pëndu Ademi dhe Hava, dhe Allahu ka pranu pëndimin e tëre, mo në kuran nuk gjem asë një herë që Allahu a ka përmend Ademit gabimin që kanë bë. Ulema e thonë, kështu e nëzirin këtë mesim. Ne si prinder, nuk duhet tua përmendim edhe tua a kujtojmë vazhdimisht fëmive gabimin që kanë bë, apo gabimet, për faktin se kjo nuk kontribonë Dhe kjo i bën që ata të ndihen jo mirë. Për kundrazi, metod pedagogjike e sukseshme dhe e frytëshme është që ne pasi që ata, fëmi tonë, e kanë kuptu gabimin, janë pëndu, janë përmisu, nuk duhet fare të apërmendim të kaluarën dhe gabimet e tërëth nga se kjo kontribon më mirë, nga se kjo është metodologi e Kur'anit. Të ndruan lëzë dhe motra, Ndo njëre, haresa është vlerë, është dhënti, ma djo është mëshirë prej Allahot, Sikur se të mos ishte haresa, ne kur kalujmë në momente dhe vuajtje të vështira gjatjetës tonë, qërë do të ndodhë të meni? Mirë po, pikrisht është haresa, nga mëshira Allahot është se njeriut të ndodhë haresa, që ne ti harojmë disa gjera nga jeta jonë, pra ndaj po themi haresa, është ndonjëherë vlerë. Po e zojmë, më lejoni ta marr një shembull. Kur ne i bëjmë një të mirë dhe i bëjmë një nder dikujt, atë duhet ta harrojmë. Nga sa kemi bë për hir të Zotit. Ndërsa kur dikujt i kemi bë keq, atë nuk duhet ta harrojmë. Shiqoni? Këto dy elemente, kur dikujt i bëjmë mirë dhe i bëjmë nder për hir të Zotit, ne të mirën duhet ta harrojmë. Nuk duhet t'ja përmendim, nga se i hum vlera. Edhe nëse ne një farforme i kemi bë mirë dikuj që ta kushtëzojmë, atëri se kemi bë mirë për hirtë Zotit. Ndërsa nëse dikuj i kemi bë keqë, këtë nuk duhet të harojmë, duhet nëndërgjezja të na navret pse i kemi bë keqë dikujtë. Haresa në raportin me zburit dhe gruas. është interesante edhe burit dhe gruja falin. E falin një një tjetrin. Mirë po gruja ka zemrim. Dhe shumë herë zemrimi i saj dhe gjendja e saj emocionale, ndoshta e bën gruan që mos mos të haron zemrimin e saj. Gruaja e gjen forcën e fal burrin e saj. Për dallim prej burrit, burri është për nga natyra ndryshe. E fal dhe nuk nuk e kujton atë momentin e pakëndshëm. Haresa kur i ndodhi Ademi alayhis salam, më pas e Ademit alayhis i ndodhi edhe kujtesa. Dhe kujtesa është shumë e rëndësishme vëllazër dhe ju motra. Ademi alayhis do ta kujton mëkatin e tij gjatë tërë jetës nuk e ka harruar, mirë po edhe në ditën e Kiametit na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ai do të kërkon ndërmjetësim për mëkatin e tij. Në të shqeqoni qëfar kujtesët fuqishme e ka pas Ademi Alislam dhe edhe ne këtu do të marim shembul, nga se uh, ne jemi të rëshgjimtar të ademi Talisam, të alisam dhe duhet të të rëshgjimtar edhe kujtesën në veçanti kur kemi të bojmë me gabimet tona. Kur kemi të bojmë me gabimet tona. Kujtesa është selektive. Kujtesa si proces është alarmishme. Uh, kemi kujtesë emrash, kujtesë numrash, kujtesë pamjesh, ftyrash, mendimeve parimeve e kështu më radhë. Sa është të rëndësishme që ne fëmive tonë qysh në moshën e fëminis të amësojmë disa gjëra nga se ata dhe kur të rriten kujtesa e tëre ata do t'im bën që ata gjëra as njërë të mos i harojnë. As njërë të mos i harojnë dhe kjo është fakt. Këto nga kam su edhe edhe jeta jonë. Prandaj, letjemi të kujdeshëm me edukimin e fëmive tonë duke i kultivuar atyre besimin e drejt, duke i kultivuar respektin ndaj Allahu të barë kohë tala, duke i kultivuar ledzimin, vetë besimin, guzimin, bujarin, krenarin e kështu më radhë. Këto të ndëruar lëzër dhe motra ishin disa elemente që ne kemi mendu se janë të dobishme dhe janë të nevojshme që ti kemi parasysh edhe të dim në këtë emisionin ton, prandaj e lusim Allahun të bara kua ala, që atëherë kur gabojmë të kujtohemi, të pëndohemi dhe të kërkojmë falet e ka Allahu të bara kua ala, gabimin dhe dështimet tona të shvidzojmë që të bëmi edhe më të mirë, të korrigjohemi, prandaj e lusim Allahun të bara kua ala, që të na falë gabimet tona, më katët e prindërve tonë, Mëkatët e mbarë muslimanëve, elus Allah te barek wa taala që tjeni në mbrojtjen dhe kujdesin e tij, ai është mbrojtësi më i miri i joni. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.